Pamjet nga Valencia kanë ditë që na shoqërojnë të gjithëve të asaj katastrofe natyrore që ndodhi atje, por ne do të flasim sot pikërisht për këtë. Kemi një dëshmitar okular që ishte dorë e parë në Valencia, ai rikthehet në studion tonë, është Gentian Shaqiri, pedagog dhe pilot i FIAS që ndodhej atje për një gar. Ishte ekipi shqiptar në Motorsport Games Valencia 2024 dhe e përjetoi nga pranë. Gjithashtu me ne në studio një tjetër pedagog, ai është Klodian Skrame nga Universiteti Politeknik i Tiranës për të folur për pikërisht edhe fenomenet natyrore që ndikuan në atë që ndodhi në Valencia. Po Gent, nisim me ty, duke qenë se po na tregoje se vetëm 30 minuta të ndanë nga fillimi i stuhisë dhe u deshit që ndroje pasaj 4-5 ditë tjera në Valencia për shkak se ishte e pamundur që dilje që atje. Shumë e vërtetë, tani që po e kujtoj shikon si po. Po rënqen. Sepse ishte jo vërtetë, përtej, domethënë, sepse një gjë është ta shikosh televizor dhe ku shikoja pamjet tani në media, nuk më jepte atë impresion që pata kur isha aty. Dhe ajo që na ndodhi ne ishte që nëse do kalonim gjysmë ore, pra nëse do ndiseshim nga hoteli në aeroport gjysmë ore mbrapa, mm-hmm. ne do përballeshim me përmbytjen pikërisht në aksin ku kaluam në atë rrugë. Dhe kjo ishte shumë e frikshme. Pastaj na erdhën disa shqiptarë të tjerë ku na treguan përmbytjen që mezi kishin kaluar me makinë atje. Me një lloj sporti. Nuk e besonin, sepse ne ishim në aeroport në atë moment, dhe pastaj që vinë këto mesazhet e mbrojtjes civile me atë alarmin e frikshëm, më kujtuan ato kur kam qenë i vogël, bënin rifugjet edhe këto simulacionet për sulme ajrore, ku ta diun, për luftë, edhe ishte i njëjtë ndjesi, dhe e papërshkruajshme, shumë e frikshme, më kujtuam atë filmin The Day After Tomorrow. Kam një video ndërkohë që ti e ke xhiruar me telefonin tënd që ndodhet pranë aeroportit të Valencia, siç po na tregoje, shikohet gardhi i aeroportit në krahun e djathtë të videos dhe gjithçka që është përmbytur gurë që kanë zbritur në rrugë. E gjithë ka tjetër që fundi botës në fakt. Qodian, çfarë shkakton këto situata, se edhe nga pamje duket apokaliptike e gjithë gjëja që ka ndodhur? Patjetër, na duket apokaliptike, ndjes. Por faktikisht është një fenomen i cili është i njohur. Ne e njohim këtë fenomen, është në gjuhën spanjolle quhet Dana. Pra është nuk është gjë tjetër përveç se depresion i izoluar në kuota të larta. Pra në qofse mund të marrë vetëm një minutë për të shpjeguar dhe pa hyrë shumë detaj, kemi të bëjmë me korrente që vinë, le të themi, nga pjesa e Atlantikut Verior, të cilat kanë një mbarvajtje pak a shumë meandër, i themi ne, ose gjarpërushe, dhe në një moment saktuar kemi shkëputjen e një pjese të këtij korrenti. Flasim për korrente të cilat janë lartësi shumë ndaja dhe që kanë një shpejtësi diku te 200 km në orë. Dhe këto formojnë disa vorbulla, të cilat me kalimin e kohës, po në kohë shumë të shkurtra, fillojnë dhe ulen, pra bien në kuot derisa arrijnë pranë sipërfaqes. Në momentin që bien në kontakt me le të themi shtresa të ngrohta, të cilat ndodhen pranë sipërfaqes, atëherë kemi formimin e stuhive të para. Dhe zakonisht janë disa stuhi të cilat kanë një form V-je, quhen V-shape. Dhe me këto, domundej në këtë pikë nuk ka asnjë problem. Pra është diçka që ndodh gjithmonë, pjesa e Portugalisë dhe Spanjës është e njohur me këto fenomene. Mm-hmm. Tani ajo që ndodhi kësaj radhe dhe që ishte katastrofike, fatikisht, ishte fakti që ndryshimet klimaterike u ndjen dhe u prekën fizikisht. Pra çfarë do të thotë? Këto rryma ranë në kontakt me pjesën sipërfaqësore, le të themi, të detit mesdhe dhe të pjesës perëndimore të mesdhejut, e cila në këtë periudhë ka një temperaturë diku 3 deri në 4 gradë më të lartë se sa mesatarja sezonale. Dhe kjo bëri që kontakti të ishte më i fortë, pra impakti të ishte më i lartë, dhe pati dhe dy elementë tjerë shumë të rëndësishëm që vlen që të përmenden. Dana ka një veçori që në momentin që kemi rreshje intensive, ajo që ndodhë është një thithje e lagështisë që ndodhë në sipërfaqen e tokës. Pra, lagështia gjitet vertikalisht, arrin në nivelin ku kemi ajrin e ftohtë, dhe në kontakt me ajrin e ftohtë kemi shtimin e rreshjeve. Kondensohet dhe bie në rreshje. Dhe e që ndodhi ishte që këto rreshje arritën një sasi diku te 500 mm në 8 orë, që është sasia pak a shumë e rreshjeve që bien në zonën e Valencës për brenda një viti. Mm-hmm. Dhe elementi fundi që e bëri akoma më katastrofike ishte fakti që zakonisht këto vorbulla, siç e kemi parë edhe me rastin e cikloneve, kanë atë tendencën që të largohen nga një zonë. Në rastin specifik, pra në rastin që po trajtojmë, këto u stacionuan, pra ndaluan në zonën e Valencias dhe në atë sektor të Andaluzisë. Pra ju mund të imagjinoni që gjithë kjo fuqi e madhe, të rreshje ishte
e përqendruar në këtë zonë dhe ishte intensive. Dhe kjo e bëri më intensive dhe bëri dhe të paparashikueshme dhe të paparandalueshme. Po, ju thoni që ky është një fenomen që njihet, pra, edhe Dana quaj në Spanjë. Po çfarë ndodh? Pyetja që lind natyrshëm është kjo. A janë të parashikueshme, pra a kanë mundësi vende të caktuara dhe qytete të mund të marrin masa apo thjesht vinë dhe krijojnë këtë që sapo kemi parë këtë ditë? Tani, për sa i përket aspektit shkencor, ne themi që këto evente, këto ngjarje janë të parashikueshme. Pra, si parashikohen? Parashikohen me një pa hyrë shumë detaj në një aspekt, ne themi probabilistik dhe deterministik në të njëjtën kohë. Pra do thotë që sa është probabiliteti që një ngjarje e caktuar me intensitet të caktuar ndodhi në një vend caktuar. Në rastin konkret, një intensitet i tillë, një ngjarje e tillë do të ndodhte brenda 100 vjetësh. Ne pamë që le të themi një ngjarje e fundit që ka ndodhur në këtë zonë ka qenë në vitin 57, pra diku te 70 vite më parë, dhe kjo do të thotë që ndryshimet klimatike kanë impaktuar fuqishëm të zonë. E kanë përshpejtuar pra. Dhe e kanë përshpejtuar. Dhe një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme është që nga ngjarja e fundit kemi patur gati gjysmën e rreshjeve që kemi patur në këtë rast. Pra do thotë që ngjarjet janë më të shpeshta, por dhe më intensive. Që dhe parashikimet bëhen le të themi më problematike. Pra ngroja globale nuk është shaka. Nuk është opinion. Serioze. Nuk është opinion, bro, është fakt. Ti do të thosh që ka një lidhje. Se dëgjova edhe njerëz që thoshin, është faj njeriu, kanë ndërtuar aty ku s'duhet dhe okay, kjo mund të jetë deri diku, po ngroja globale ti thua është një efekt i pra ka të bëjë me këtë. Tani problemi është ky që le të themi kur pjesa e Evropës perëndimore është zhvilluar, le të themi në vitet pas luftës së dytë botërore, 50, 60, 70 ku strukturat inxhinierike janë zhvilluar, nuk le të themi nuk ishte i njohur ky fenomen, nuk ishte i studiuar dhe nuk ishte kaq shumë, domethënë, rëndësi saç po japim sot. Dhe rezultatin po e shohim sot. Pra në zona që kemi urbane për shembull, në të cilat nuk është parashikuar një ngjarje të tillë në intensitet të tillë, bën që në zona për shembull siç është po të kalojmë në Itali, në Gjenova apo dhe në Polonja, ti të kesh qytete të cilat nuk janë përgatitur për këtë ngjarje. Pra do thotë që mjafton një ngjarje të tillë që të përmbytet gjithë qyteti, e gjithë zona e banuar dhe pastaj me rezultate katastrofike, me pjekje të shumta. Ndërkohë që sot që flitet janë të dyja paralele, sepse ne nuk kemi qytete që janë gati të përballojnë këtyre fenomeneve. Dhe pse nuk janë gati? Nuk janë gati sepse për arsye e themi energjetike, ose për arsye urbanistike, pra për zhvillimin e qytetit, ose për shfrytëzimin e lumenjve, sidomos. Pra lumenjtë ishin të lëndrueshëm, ishin në formë transporti dhe natyrisht që pranë lumenjve ndërtoheshin dhe qytetet, kjo është çka ka ndodhur. Ne duhet kuptojmë një paralelizëm, pra përmbytje mund ta quajmë dhe si tërmetet. Nëse tërmeti bie në një zonë malore ku nuk kemi asnjë godinë, nuk do kemi asnjë humbje jete. Nëse bie në një zonë banuar që nuk është e përgatitur për këtë fenomen, do kemi humbje të ndaj jetësh. E njëjta gjë është dhe me përmbytjen. Nëse përmbytje bie në një zonë ku shtrati i lumit nuk intereson asnjë banes, atëre nuk do të flitemi, nuk do të ishim këtu të flisim për këtë fenomen. Qartë është një pra. Tani ka patur problemi... edhe fatalitete pra. Ka patur fatalitete dhe problemi është që do ketë gjithmonë më shumë fatalitete, sepse në 10 vjeçarin e fundit të gjithë shtetet e Evropës Perëndimore, por dhe më gjerë dhe në Amerikë, po mundohen që të transformojnë shtratet lumore në atë që quhet near nature. Pra, mundohen që t'i japin lumit pak a shumë atë shtratin e tij, sepse ne kemi parë, kemi udhëtuar, kemi parë që gjithë lumenjt janë të kanalizuar, kalojnë nëpër disa kanale. Dhe mund t'imagjinoni mjaft thjesht nëse sasia e rreshjeve është e lartë, sasia e prurjeve të ujit do të jetë akoma e lartë dhe normalisht shtrati i lumit, i kanalit në të rast nuk e mban dot. Kështu që ajo që bëhet është siç ishte edhe rasti për shembull në Austri, në Vjenë, para 2-3 javësh, janë gjithë ato fenomene të cilat janë lidhur me pjesën e mesdheut dhe ndryshimeve klimatike dhe temperaturave që kanë qenë në këtë periudhë. Ne mund të shohim sot jemi me më të shkurtra, pra jemi në nëntor dhe ne kemi temperatura të larta. Dhe ajo që ndodhi në rastin e Vjenës, edhe pse Danubi është lumi më i studiuar, më i parashikuar, infrastruktura më e mirë le të themi, ndoshta në gjithë botën, prapë në këtë rast patëm një rrezik le të themi të prekshëm që qyteti i Vjenës të përmbytej nga prurjet e fundit. Po, Genti, po si ishte situata atje? Kam përshtypjen panik, kaos, aty vetë çfarë të erdhi ndërmend në momentin që për mua shumë e pabesueshme, sepse shkuam kur arritëm me ekipin në Valencia, ishte një ditë si kjo e sotme me diell, gjithë ditët e garave kanë qenë ditë shumë të bukura, të ngrohta, shumë të lezeshme si i thon. Pastaj dita e fundit që ne do niseshim me avion, ka filluar që në mëngjes me një erë shumë të fortë me shira, një situatë
deri diku e pabesueshme, por nuk kur nuk më shkonte mendja që do ju nuk e dini çfarë ju priste. Nuk e dini fare, madje pam dhe parashikimet i jepte Heavy Rain, por tam okay. Nuk shiu okay, diçka e rrallë pa dëgjuar. Dhe pastaj u transformua gjithçka, pastaj ka qenë një situatë që u mbyll aeroporti, ngelëm aty, fjetëm një natë atje. Gjithë këto mesazhet e mbrojtjes civile dhe të nesërmen që një tren kishte dalur nga shinat, asnjë makinë nuk mund vinte në aeroport. Çfarë mund vinte në një makinë kështu në një foristrat që aksesoi direkt nga njerëz të caktuar? Gentian, po njerëz apata po ishin të izoluar për të mbrojtur, se dëgjuam që edhe ishin aty në terren për të ndihmuar njëri tjetrin. Si ishte situata? Faktikisht ka pasur një ndërgjegjësim shumë të madh, shumë njerëz, domethënë, paktën në Valencia ku ishim ne, të gjithë lan punët, nuk u mor asnjëri me punën e tyre dhe të gjithë shkuan në zonat e prekura. Unë atë moment kur shkuam tek se do shkonim të aksesonim një hotel, bëm prenotimet dhe gjitha, dhe kur shkuam atje e gjetëm hotelin në 1 metër e gjysëm në ujë. Çfarë bëhet? Çfarë bëhet ato 4 ditë në Valencia mbas përmbytjes? Si kalua? Çfarë ishte që shikonin ndodhi? Domethënë kanë qenë ditë po të turbull tani. Shumë të turbull. Ne kemi qenë dhe me ekipin e Kosovës, ishim të dy. Gjatë gjithë kohës ishim në tentativa për të bukuar, për të gjetur avion që niseshin nga Valencia. Kjo ishte e pamundur. Pra ne bukonim, gjenim dhe nuk arrinim dot. Avionet nuk arrinin dot të niseshin. Pastaj bëm një plan që ose nga Barcelona ose nga Madridi dhe në fund fare ja arritëm të niseshim nga Madridi. Po as makinat nuk qarkullonin ose ambulanca. Jo, ne morëm makina me qira dhe i lam atje në aeroportin e Madridit pastaj. Ambulancë, paktën ku isha unë në zonën ku isha unë nuk, më thënë, aeroporti zonë e sigurt nga përmbytjet, nuk ka probleme. Mm-hmm. Po sigurisht po, helikopter shumë, ambulanca shumë. Këto fadromat që zhbllokojnë rrugët, po. Ishin mobilizuar të gjithë. Të gjithë. Pastaj erdhi dhe mbreti Filipi i Gjashtë që e pam edhe probleme me. Folëm pak për këtë që e goditën edhe, domethënë njerëzit janë pak kënaqur. E përmendëm pak më herët, thoshin ne jemi nga 16 vjeç apo ndihmojmë, kemi ditë ku është qeveria, sido që përpjekje ka patur, por duket se janë të pamjaftueshme. Kemi parë menaxhuar mirë situatën. Dhe njerëzit me kompensata e me gjëra që shtyn baltën nëpër pusetat e nëpër këto gjëra, domethënë aty është një llum i madh siç ka ndodhur. Po për ta sill pak në shtëpi, Klodian, do të pyesja, se ne jemi gjithashtu në mesdhe. Fatmirësisht diçka si Dana nuk ka ndodhur tek ne, por kemi pasur përmbytjet në Vlorë, në Shkodër më herët, edhe këto sishin larg. Edhe ky është një realitet i ri tani që intensifikimi i rreshjeve shihet, ndihet. Si është situata në Shqipëri? Çfarë është problemi? Çfarë ndërhyrjesh duhet bëjmë ne për të shmangur këtë lloj ditësh? Ne kemi vende që përmbyten çdo vit, nuk është se në një situatë Jo, jo. Ne për fatin ton, në atë, le të themi, fatkesin që kemi ne, nuk kemi gjëra katastrofike, dhe kjo ndodhe me tërmetet, për shembull, tërmetet që kemi ne janë më të ulta në krahasim me Turqinë, Greqinë, Italinë, Japoninë, këto se kanë njerëz që kanë çfarë dëgjojnë. Jo më lart se ti, por i kemi më të vogla. Jemi zonë sismike, por jemi zonë sismike, nuk diskutojmë, por jo aq sismike. Ne nuk jemi akoma gati për këtë sismicitet që kemi. Vaj hallin po ta kishim më intensive. Në një njëjtë gjë. Do rritej standardi ndërtimit pastaj. Ndryshojnë ca gjëra. Patjetër. Këtu është. Si në Tokyo. Do të bëjmë një emision tjetër mbi kushte teknike që duhen ndryshuar, se po bëjmë 5 vjet nga tërmeti i Durrësit. Me datë 26 bëjmë 5 vjet, 26 në dorë. Do të kishë ndryshuar diçka, do të ndryshoj diçka, po. Jo, po, një mision tjetër. Ndërkohë që po, ne kemi patjetër fenomene përmbytjeve, zakonisht përmbytjet e ne ndodhin dhe çdo 2 vite, që janë le të themi statistikisht të matshme dhe të kontrolluara. Nuk kemi këtë situatë, sepse thamë që ato kanë këto rryma që vijnë nga Atlantiku Veriori dhe për fat mirë ne ndodhemi më në brendësi. Patjetër ngroja globale na prek dhe ne. Na prek dhe ne. Herë në fundit folëm për erozionin bregor, për ngritjen e nivelit detit deri në 1 metër në brenda 2100-s, të cilat janë problematika, të cilat do jenë të prekshme, ndoshta ne do të jemi një farë moshe, po. Domethënë neve bashkë me fenomenet natyrore në prekjen e këto fenomen hidraulike, çfarë janë të lidhura? Gjithë lidhura. Domethënë për shembull, po çojmë për mbytyet. Pa kemi po nashtohen bashkë me këtë. Po, është domino efekt. Është një efekt domino i gjithë fenomenit. Për shembull, pse kemi ne përmbytje në Shqipëri? Ne kemi përmbytje sepse pjesa e kodrave tona është ka një erozion theksuar, pra një kafshim të kodrave. Po të shkoni në Shqipëri, të lëvizni, të shikojmë gjithë kodrat, të cilat, sidomos tonë depozitime flishore, pra që janë argjilore ose ranore,
kemi një erozion theksuar. Pse? Sepse ne kemi prerë pyjet në 30 vjeçarin e fundit. Pra kemi bërë një kasapan, nëse mund ta themi kështu. Kështu që uji rrjedh i pandaluar. Pra, uji rrjedh sigurt të jetë. Ka ndodhur. Uji rrjedh sigurt të jetë në një platformë betoni, tek e cila i gjithë shiu që bie nuk arrin dot filtrohet, nuk arrin dot ndalohet nga bimësia, po bie direkt edhe arrin tek shtrati i lumit. Tek shtrati i lumit pastaj ne dim shumë mirë që kemi marrë inerte. Dhe marim inerte, që janë këto gropat që po të shikoni, ose me dronë, ose në qose kaloni në përshtatë e lumeve, shikoni që kemi gropa. Tani, perceptimi i dikujt mund tjetë që këto gropa, në rastin që kemi dëmbushen, sasi të larta ujë, këto dëmbushen. Jo, këto funksionin si vorbula, e një të gjë me fenomenin e danës. Pra, këto vorbula ndimojnë që lumi të dalin nga shtrati. Në këtë janë shkencërisht të demonstruar në artikull shkencor. Dhe çfarë ndodh? I gjithë kjo sasi ujë, pra e cila nuk ndalohet dot në përshpatë, e cila nxirret disi nga shtrati, shtratet të cilat ne kemi gjithë lumin të cilat thellojnë, hajnë veten e vetë, ne mjafton që të shikojmë këmbët e urave, të gjithë këmbët e urave, kemi urën e mbritit zog në matë, e cila u dëmtua pikërisht prej uljes së tyre të shtratit të sedimenteve, automatikisht sasia ujë që do qëndrojë është më e ulët. Dhe nuk kemi mundësi që ta ndalojmë, mund të mendojmë që gjithë sedimente në momentin që kemi një prurje të lartë ndalojnë ata e gërsin dhe forcën e ujit. Dhe automatikisht të arrim pasaj në zona që janë zonat e deltave, pra zonat më bregdetare që ne kemi, të rrjedhës poshtme të lumenve, të cilat janë një kohë diku te 2-3 metra mbi nivelin e detit, janë pothuajse të sheshta, një pjesë e mirë e tyre nuk pastrohen nga ato rërat apo sedimente që janë te gryka, pra te krykderdhja e lumit, janë mbushur, dhe bën që uji të arrijë deri në pjesën e fundit të tij. Dhe pastaj sikurse ka bariera, atëherë kthehet pas. Dhe kur kthehet pas, ju mund të imagjinoni që gjithë zona e deltës pastaj do të përmbytet. Këto zona teorikisht janë zona të kuqe, janë zona të cilat nuk duhet të ishin ndërtuar. Ne e njohim shumë mirë demografinë dhe se si janë zhvilluar qytetet dhe zonat rurale në Shqipëri. Ku janë për shembull? Janë disa zona. Këto zona të kuqe, nëse mund të përmendim sipas qytetit. Kemi deltën e Vjosës për shembull, që kemi sektorët në të cilën është ndërtuar dhe janë në ndikimin e përmbytjeve, sepse sigurisht e thamë dhe përmbytjet janë ciklike. Pra ne kur bëjmë studimin e përmbytjeve themi një kokthimi prej 10, 20, 50 dhe 100 vitesh. Nëse flasim për përmbytjet e 100 viteve, kemi zona fshatra të tërë të cilët përfundojnë në nivelin e ujit. Pra në rastin që kemi pra këto rreshtje intensive dhe sasitë më arprurësh. Mm-hmm. Kemi pjesën e Në Shkodrës, kemi mund të imagjinojmë që një pjesë e mirë e zonave bregdetare tona dhe të gjithë zhvillimeve ne themi të fundit, pra ndërtesave të fundit që janë bërë në 30 vjeçarin e fundit, qëndrojnë pranë këtyre zonave. Tani pranë këtyre zonave është ndërtuar gjithmonë faktikisht sepse prania e ujit bën që dhe tokat që janë të mbjellshme, të kultivueshme dhe shumë prodhueshme, normalisht bën që njerëzit vendosen në këto shtrate, por nga ana tjetër duhet të kemi një sensibilizim të zona apo dhe një menaxhim të këtyre zonave të kuqe. Se si mund të ruhet e mira materiale, po dhe jeta e qytetarëve që jetojnë në këtë zonë. Klodian, ky është i gjithë procesi që ndodh në natyrë, po ne vetë e kapim dot në kohë një përmbytje për të përgatitur kështu le të themi apo është e pamundur? Tani, patjetër që e kapim, ne kemi bërë një bashkëpunim me Universitetin e Trentos para 3 vitesh, pyetja është shumë e goditur. Kemi vendosur një stacion hidrometeorologjik tek poshtë urës së Përmetit. Dhe në kohë reale çdo 15 minuta ne kemi matje të prurjeve në këtë sektor dhe këto matje i vendosim dhe online, të cilat mund t'i përdorim dhe vendimarrja mund t'i vendosim sa ujë po vjen. Sa sasia e ujit. Dhe në këtë sektor ne mund kemi dhe nivelin kritik. Pra në momentin që arrim një kuot kritike dhe flasim çdo 15 minuta, pra kemi një matje shumë të shpeshtë. Sistemi, le të themi, mbrojtje civile, i bashkive dhe i prefekturave, sepse për shembull shtrati i lumit Vjosa është shumë i shtrirë dhe prek shumë qytete dhe bashki, automatikisht vetëm nga ky sektor që ne kemi, ne mund të parashikojmë nga 6 deri në 8 orë përmbytjet në zonën e Mifolit. Tani kuptohet, kjo është thjesht një rast pilot që ne kemi krijuar. Tani kemi dëshirën që të arrim të instalojmë diku te 10 stacione në zona ndryshme, sepse mund të imagjinoni mjaft mirë kush e njeh zonën. Kemi për shembull dhe lumin e Langaricës, po kemi dhe Drinosin, po kemi dhe Zagorin, pra kemi disa lumenj, të cilën nëse ne arrim të vendosim nga një stacion dhe ti monitorojmë në kohë reale, automatikisht e përcaktojmë saktësisht se çfarë ndodh në pjesën e deltës, sepse zakonisht është delta që përmbytet. Po. Gent, se vetë jam pedagog. Jam kurioz, a ka studenta a regjistrohen në fakultetin tuaj sepse është me vërtetë tjetër. Tjetër është mirë. Se po e bën Ivan Dinga ekonomiku. Po ne kemi filluar, kemi nga 30-40 kota që kishim këtë vit që nuk u regjistrohen, kështu që është çuditshme për ekonomikun. Cili ishte mësimi juaj hallin? Po. Gjen, cili ishte mësimi që morë, do thosha, për te edhe urime për garën që ishte shkëlqyer gjithashtu?
Mësimi ishte ky që unë friksohem shumë kur bëj gara, gjithmonë asnjëherë nuk e di, domethënë do arrin finish, sidomos në garat malore, por pas ka dhe elemente të tjerë shumë më të rrezikshëm se sa garat, që janë to eventet natyrore që ishte totalisht e paparashikueshme, sidomos në motin dhe në kohën që ne kishim atje, dhe kur nuk më shkonte mendja që në atë eksperiencën e bukur të Spanjës do kishim edhe këtë pjesën tjetër, këtë 4 ditorshin. Do thoja inferno, domethënë kështu. Është dhimbshëm. Shumë frikshëm. Pangana vetëm krijon. Nuk kemi asgjë për përball këtyre eventeve dhe duhet të reflektojmë më shumë edhe ta shijojmë ndoshta më shumë jetën dhe të bëjmë më shumë gjëra të mira dhe më shumë gara. Më shumë gara dhe gjithashtu pse jo. Pse po shiko, krijon edhe një lidhje shpirtërore në anën tjetër. Ajo dhimbja që ndodh atje edhe solidariteti midis njerëzve që ata kanë treguar në këto momentet vështira, do më thënë njeriu, bën për njeriu në dhe qohet dhe... Shumë e vërtet. Jo, në që se punë se vetëm diska, pa di dhe ne kemi parë dhe në rastin e para 2 vite që ishe në Ferrara, në zonën e Romanjës, njeriu për njeriu më bën, dhe ne kemi parë që njerëzit mundohen. Jo më kotë, për mbytja e Firenzës, bëri që të ndërtoj mbrojtja civilin Itali, ku u përmbytën bibliotekat të tëra dhe gjithë studentët vëshuan nga gjithë Italia për të pastruar dhe për të ruajtur sa më shumë libra. Ne s'kemi biblioteka, kështu që nuk shqetësohemi. S'kemi këtë hall, gjithsesi. Po të mbyllë bibliotekë, besoj që dikush do dali edhe në rastin ton. Por problemi është që ne duhet të mësohemi me këto fenomene. Pra, që themi që u prish bota apo ne jemi shumë të vjetër, kjo është e perceptueshme që jemi shumë të vjetër, sepse mjafton që shohim historinë e tokës, se kur ka kur është formuar toka, kur dhe ku jemi ne. Domethënë jemi qenë në fundit, që specia fundit që kemi ardhur dhe nuk e di se sa do vazhdojmë si specie, sepse fundi ato ndryshime klimatike ndikojnë vetëm specien tonë, për ta kuptuar. Pra jemi ne si njerëz që impaktohemi dhe prekemi. Të veqit, po dhe ne ndajmë të duhet të zhvillohemi më shumë, po të jemi edhe të dashur dhe të kujdesshëm me natyrën, se na kthehet mbrapa çdo gjë pastaj. Pra, këto duhet janë shumë saktë. Pra, një linjë është kjo dhe linja tjetër duhet që çdo shtet duhet të ketë një ndjeshmëri më të lartë ndaj këtyre fenomeneve. Pra ne shohim që sa janë kostot, nuk kemi edhe profesorin e ekonomisë, sa janë kostot ekonomike me një impakt të tillë. Pra, një tetorsh, sa janë kostot. Atëherë sa do të kushtoheshin të bësh një studime të cilat përgatisin qytetarët dhe zonat ndaj këtyre fenomeneve. Pra, kjo është gjithmonë, është zakonisht llogaritet me 10 fishin. Pra, një ngjarje është 10 fish i kostet përgatitjes. Pra, ne duhet më mirë të përgatitemi se sa të kurojmë, më mirë parandalojmë se sa të kurojmë. Aplikojmë atë shprehje që kemi mësuar në Itali bashkë, meglio prevenire che curare. Patjetër, edhe një fjalë të fundit Gent, duke marrë me sytë një ekonomisti, një profesor të ekonomisë. Ajo që peqet ndodhen në zonën e Valencias, atje sa kohë duhet atyre që të marrin veten, të kthehen sërish aty ku ishin? Unë mendoj që atyre do t'i duhen muaj të tërë. Edhe në këtë moment që po flasim, ato janë e gjithë zona është, nuk e di sa ushtar ishin përfshir. 10.000 unë fol njëherë po. Për mua kosta ekonomike në këtë moment është e pa llogaritshme. Besoj ndoshta mbas vitit 3 ata do jenë në një situatë ndoshta normale. Me çfarë kam parë unë atje, domethënë, edhe sepse ishte e pamundur që të vijë në dispozicion infrastruktura ndihmëse, pra makineritë e tjera që të ndërhynin atje me eficiencë. Kështu që pra nëse flasim edhe për kosto për sa i përket riparimit të gjërave, shtëpisë, të gjitha në banë, ujë, bie që janë kosto. Nuk e di, këto kompanitë asigurative do janë fshehur, sepse unë vetëm makina sa kam parë, domethënë, me mira makina mbi njëra tjetrën të prishur ato. Ndoshta mbuloi një pjesë. E, varet që ose këtë buluar për këto rrugë, për të ngjarje të jashtëzakonshme, sepse quhet jashtëzakonshme. Të jashtëzakonshme, por siç po thoshet, tani më edhe më zakonshme se sa mendonim ne. Do kemi mbas pak, ju faleminderit Klodian, ju faleminderit Gjendër, ju faleminderit. Jeni me Wake Up në Top Albania Radio.